Dal nga dal, kështot jemi ty afru fundit, po mysafirët e mi të fundit, jo ma pak të rëndësishmit, me lonë të fundit me qenë se e kemi ekskluzive, kështu të aman, kongën e ty në matrin, studio e kam FAJT-in dhe DJ PM-in, mirë se erdhe. A keni pushu heq? PM duke ke qenë mram, kilë shumë muzik në krye qytet me një prej klabëve. Kom qenë të rinë 4, mirë super, atmosfere e mirë. I pushushëm për duke është edhe pëse po thukë kena e të rivonë. Ne di së është i pushushëm. Ok, fakt shumë vrejët, mirë se keni orë, fajt mirë se erdhe. Prej verës nuk të kemi pasit në për emisione, ta shumë rikëtheve me një projekt tjetër, tri. Hajtë të regom një pak, e thashtë që është ekskluzive në kuptimin që në YouTube, për gjitha ata që dojnë me e kliku, dhe tjetë aktiv prej orës 17, nësës jam gabim. Këtu kemi me po për herë të parë, e qëka kemi me po, a e flasim pak, falim dirit shumë. E thash i treti kam betë në spot në mënyrë figurative se e di që jeni tre. Dogzi është dhe më honë me Gjensën në koncert në Zvizër edhe kam promovu kongën aty prom. Ashtu së këshën posë dhe. Po së këshën posë dhe në dhe është i hullaj. Kështë që e përshëndesim Dogzin edhe është pjesë e klipi dhe më. Fajti edhe dy DJ kogja të mirë në krye qytetë. Që kogja shumë po kene i punë. Kush ju mbledhe kështot, qka është ideja e klipit, ose qka këni dasht me lansu? Na jem, do më dhonë shuk edhe jashtë biznisit, ose jashtë muzikës, qysh me thunë. Kështot që u konë një sani mirë edhe një diqka që se këm po të tjerë, do më dhonë një reper me dy DJ-a, një reper me një DJ po, ose një, edhe qa jo u konë diqka që u konë e mirë. Ani, këta dy nuk është fështirë me i bu bashkë, se edhe zhonrin e muzikës paka shumë duke të keni njëjtë. Jena të mirë, në zhonrin e muzikës, edhe mire të se i ke fajtiri nga shukë edhe jashtë biznisit. Ideja u kënë e jam, ja, e këm gu instrumental dhe në më ka pëlqy, e këm thirë dogzin. Edhaj ka do, ka shprej dëshimë bashkë në gjitë, ma ndeje na vyke edhe dikush me i në instrumental, e këna thirë fajtin, e ka pranu dhe këme shumë këna cijë. Më ndihë këte pjesa e tekstit, ku shumër me këta? Shkruane, muziken e ka bo Duja dhe Street Fire, u orkestru dhe më thonë Black Fishtena, me Gjensin, Belginin, Gjens Prelbukën e ta, kështu që spoti u bo, ashtu Black Fisht, Tena, kështu që presim ju pëlqy. Krej Tena, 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 këti këni bu, qa tjetër këni qilë dhe? Po presim. Nështë taj kënim planë në nëjësën tjetër. Okej, qka flet konga, është një titull interesant që pak ma herët ju pyta dhe onë me qenë se është e re, hit në lërë. Mështë keqë kuptona. Është një emër një kongës që një pak interesant, po që është të qyshe the, dhe më thonë edhe u dollë kongë, dhe më thonë u dollë shumë hit në lërë, shumë në shpejt e këna kryu. Dhe më thonë për tekstin jam kujdesu në edhe këmë kryu shumë shpejt tekstin. Hit në lërë, hit në lërë. Êshtë të një personaj mrena. Personajë nështë a kryesori videos, është një personaj si Hitleri. Në stil të Hitlerit e që ato dy seni këna bu bashkë edhe këna kryu që titull të kongës, po mi alon Hitler emnin, në që është të ishë mos... Po kështë kuptuj njerë se din qka, ma ndek këna bu hit në lërë, do me thonë një kod dy kuptime. Edhe këtë që jetë si ke fojt edhe qaj personajë që është... Kështë e këna bu hitin si shpete, si... Si e këna shumë lërë, pak i tliri, pak aji... Ok, në shumë, më bënet kërështuar tash edhe me po edhe me një kongë, në shumë që... A për prezentën ju dy që është dini mas mire, produktin e ju i që keni punu, besoj me shumë qef... Pse të cilat do kamer mundën e më këty, edhe me ndjek... Miftu shikus me ndje kongën e juj, hajde tash tak. Me gjithë që ndje. Live shta shënë senja, po? Okej. Një qa, fajter. Për qilë për mas. Qa me janë njësë. Jo, së problemi së vendja për qëtë me ne. Jo, kur një të ne, jo, është e vërtet. Ska shënë, sa të tashur meq. Që? Fajti edhe PM-i kam bu kongën pra hit në lërë, e cila është ekskluzive tashur një kafe prej shpisë. Ta ndjekë.
Çto duhet? Çafoj djerë të punë modhe. Hajde bëna rritën edhe këtina kitë volle. Volle. Hajde kitë volle. Oke, këtu jemi prapë në studio. Qështu duk? A të dashtë të keni dosht me hek në i pjesë më mduka ta? Jo, me hek në i pjesë, po që zdi të me prezentu. Që zdi të me prezentu. Po kështë, rrëma. Që në morë bukën që në. Po kështë. Po është me bumjani që të nuë në... Që në nëzirë ishtë, në nëzirë ishtë. E vratë vetën zdo jo në mision. Jo, në nëzirë pishtë të orë. Me kënu ditë gjithë qyshkë në në qyshkë në nëse. Qyshkë dukë? Ty vetë juve që duko nga juj, po kështot kërë është në ekran, është një ndinë ma ndryshe. Për mund, jem sudi që është me po vetën, për pjemen është konga e parë. Për mund është projekt jam e parë, po dhe po vjen pak interesanti që është në është akurim kur ma i vogër, se kësha menu që kom e buqë të. Kom e post video, klip teme, nëse që apo di, mirë po më pëlqenë, interesant. Edhe pse pak si kletë, po nina kështu se... Zdi, po nina pak si kletë, nështë është klip jam i parë, po mirë. Ani ishala të shkën bërë edhe janë njësme të pëlqyqat shumë sa vazhden me publiku klipe sa ma tepër. Po, atë e kena planë në dogëzi, prapë. Apo, me dikën tjetër ave që dë? Jo, në dogëzi zakonisht nëjë musafir me morë, që ashtu viqë po pretendujna me bu me një femën, jena të kontaktu të shumë apo pranën a ju. Okej. Êshtë prej Shqipërisë a prej Kosovës? Jo, të nashtë e Kosovës. Okej, po shpesoj që keni me marë përgjigje pozitive. Për ndryshe FAJT, me qenë se këta dysë nuk të pas kam planifikun projektin dhe ardhëshëm. Sigurisht, shpia ju i ka planifiku edhe i keni detajzu me projektet pak ma herët. Qka kemi me prit prej teja? Plane ka shumë, do më thonë, nën jem të pënu në stop në studio edhe... Pritët gjithë që njerë të kështyrëm, qysh për pritët hitë në lere, qysh për hitë, edhe një orë dhe më honë janë metë për më lancu në YouTube. Isha Allah e presin mirë, ma hyzmetin ja këna bua. Qa jo me rëndësi. Kure din që keni punu, o, që rebre ty folë të shkrujtë. Gabova, më falë fajta, gabova pak. Oke, këto apo e shkruj me qenë se edhe jo, jeni pjesë e juna, e nuk ka vetëm kaqë, unë e për sinqeresht jo më shumë falje ndërru se në amën të organizatës që jo veç kaqë, po e keni edhe të tjera që i keni pru, shumë mirë, sa i nuk i përdojnë edhe veç në juzojnë vend. Qëtë e vishë, Allah? Apo, anë i mere. Falim dirët shumë që e keni certifikuat falje ndërimi pri organizatës Mothers for Children për këtë zemërzërsi t'juj që keni kontribu. Falimderit për ftesën, falimderit për që jena në emision të parë të ndë edhe është e mirë edhe për neve, kështu që falimderit edhe për këtyjnë sa do pak me kontribu për njerë që ka nevoj, ajo është me gjellë zamër, si të. Emisioni por. Po? Ndryshe po, mirë për duhet. Shpesuena mi vjetës mirë. Falimderit. Edhe njërë shumë një qërë njërë shumë ma mirë edhe për zemërsisht kërë një mund dikojna që ka nevoj. Dë bënë mundi ma mirë në zemër. Tjetër, falimderit që nga keftu. Falimderit për juve shumë që keni ardhë dhe që keni vendos me një kafe prej shpise dhe me shikus tonë me ndo projektin për hertë parë. Për orë 17, mos haroni e keni në YouTube, ma ndih bënja një share edhe në për Facebooka dhe Instagrama gjithë ka, dhe gjojene, sigurisht keni me lëshu, së satë muneni. Gjallë në gënë se javlinë. Falim dirit, jam shumë që ishe të ndërë. Oke, prej bisedës me FAJT-in edhe me PM-in, kongën e ty në tre, kongë që po mduket në për klabe, sidomos ka me shti njerës. Me ndru dy zhonë dhe të valzimit gjejtë në kohë. Njerë pak i pop, ma ne mu ka valë, kështë shumë mirë prej djemve.